7 marsi, mësuese Mirelës nisi me një urim për mësuesen e saj të klasës së parë, premëse 15 vitesh në arsim. Mirela Raqica, këtë ditë e ka të shenjtë. Ajo tregon për Vision Plus, rrugëtimin shumë vjeçar dhe marrëdhënien me nxënësit. Në arsim kam rreth 16 vite dhe është profesion që e kam zgjedhur me shumë dëshirë. Jem misionar. Jem misionar për dijen. Mësuesen e klasës time të parë e uroj, gjithashtu uroj dhe nënën time që ka punuar për 12 vjet në Mirditë. Të dhuratë ose kartolin patjetër që kemi ndër vite, duke qenë që eksperjenca shumë e gjatë në mësimdhënie, kartolinat janë pafund, patjetër që ruhen në një sirtar. Një profesion unik e quen Mirela mësuesin, duke shtuar se sot raporti mësues nxënës ka ndryshuar. Raporti mund t'jetë bërë dhe më i fortë, mendoj unë midis mësuesit edhe nxënësit. Kjo fest nuk është zbehur. Mund të them që është ringjallur, është akoma dhe më e bukur dhe motivi i çdo mësuesi është të motivoj nxënësit në rrugën e dijes. Oborët e shkollave sot kishin një pamje tjetër. Nxënësit me lule dhe dhurata në duar u drejtuan në klasa për të uruar mësuesit e tyre. Mësuese Maria, ti me dijen tënde po pastron mendjen time, gëzuar 7 marsin. Të falenderoj për durimin dhe dashurinë që më dhuron. Me dashuri, Aisela. Shkrimet në kartolina ishin ndër më të veçantat.